Në rast se Këshilli Gjyqësor i Kosovës, i cili me 20 janar do të verifikojë listat e partive politike, gjenë se persona që kanë kandiduar për deputet kanë dënime, Komisioni Qendror Zgjedhor duhet t'u refuzojë certifikimin për pjesëmarrje në zgjedhjet e 14 shkurtit. Në listat e kandidatëve për deputet të partive politike për zgjedhjet e 14 shkurtit janë përfshirë disa persona të dënuar me akt gjykim të formës së prerë në 3 vitet e fundit. Albin Kurti dhe Albulena Haxhiu nga Lëvizja Vetëvendosje janë të dënuar me kusht që nga shtatori i 2018-s për shkak të hedhjes së gazit lotësielles në seancë të kuvendit. Milan Aritonovic nga lista serbe është i dënuar me 500 euro gjob nga gjykata për raportim të rrëmë të pasurisë, si edhe kandidati nismës Besnik Berisha, ish udhëheqësi divizionit të prodhimit dhe dokumenteve në Ministrinë e Punëve të Brendshme, i cili është dënuar me 6 muaj burgim me kusht për zbulim të fshehtësisë zyrtare në mars të 2018-s. Kjo procedurë është e të rëndësishme duke marrë parasysh faktin se qeveria Hoti ra pikërisht nga paligjshmëria e votës së deputetit Ethem Arifi. Pas certifikimit të kandidatëve me 3 shkurt, pritet edhe fillimi zyrtarisht i fushatës zgjedhore për zgjedhjet e parakoshme të 14 shkurtit në Kosovë.